Bendite che Daffo per il futuro. Mi servo nell'emissione in Cost Tech Talk. Sot kemi knarësin të mi presim një tëftuar të veçantë, një ekspertë në përvojë të madhe në fushën e telekomunikacionit. Në përgjithësi, sidomos industria bankare është shumë e avancuar, industria edhe telekomunikacioneve, të gjitha pasaj bëjmë shërbime jashtë shtetit. Çka është më rëndësi, organizata, kemi dy lloj organizata, biznese që duhet kemi parasysh. Organizata që investojnë në transformim digital dhe ato që nuk investojnë ose në teknologji të reja. Kto që investojnë normalisht kanë më pas një avantazh konkurues dhe ato po kanë aplikimi i artificial intelligent. Sa është duke u zbatuar kjo në konkretisht në Kosovë? Inteligenca artificiale unë duke filluar nga akademia, për shembull neve unë që nga fillimi kur shumë profesor kanë ngujuar të përdorin inteligjencën artificiale duke quajtur shumë ChatGPT-n se jo në rregull. Unë e kam udhëzuar edhe pjesë të ligjëratave gjithmonë nga fundi i kam udhëzuar që studentët ta përdorin. Pro One, home of infotainment.